në Itali, pasi dyshohet si e përfshirë në trafik droge. Policia italiane ka shkatruar sot një grup të trafikut të drogës të përbër nga 13 persona, italian dhe shqiptar. Mes tyre ka rënë në sy emri këngëtare së njohur shqiptare Elsa Lila, 40 vjeçe, për të cilën është lëshuar një urdhër arrest. I përfshirë është edhe boksieri Petrit Bardhi, po e ndiqni në foto, I arrestuar edhe më herët për trafik droge. Në pranga ka rënë edhe një tjetër shqiptar, shtetasi Arben Zogu. Grupi I shqiptarve vepronte në zonën përreth Romës dhe merreshin kryesisht me shpërndarjen e drogës në për lokale. Urdhër arrestet e prokurorisë ka nisur të ekzekutohen që prej mëngjesit të kësaj të mërkure. Ky është informacioni më I fundit që sapo na ka mbritur në redaksit ndërruar shikues, por në minutat në vijim do t'japim më tepër detaje, sikurse do të kemi edhe lidhje të drejtë për drejta rreth këtij operacioni. Lajmi sapo është publikuar në mediat italiane.